Përshëndetje, në këtë edicion kryesor informativ këtu në TV, ndër të tjera do të ndiqni. Kredit me probleme janë rritur ndjeshëm në 2 muajt e parë të vitit. Nga të dhënat bie në sy se bizneset janë më problematikët, ndërsa individët më korrekt në respektimin e afateve që kanë vënë bankat. Më me vonesë flyhet huaja e marrë në monedhat e huaja. Kryeministri Rama është i bindur që vendi ynë është gati për t'ju bashkuar familjes së madhe europiane, por nuk ka mundur të jap një afat kohor. Shkak sipas tij janë eurodeputetët e disa shteteve skeptike dhe imazhi që po përcjell opozita në përbot. Grabitja në Rinas ka përplasur qeverinë me opozitën. Deputetët e rinj kanë kërkuar tërheqjen e ministrit Leshaj, por ky i fundit mendon se ishte kërkesë emocionale, ndërsa ministri Balluku ka folur rashpër për koncesionarin. Pas deklaratës së saj, kryedemokrati Basha tha se përsa kohë ka shumë paqartësi, fajin e ka shteti. Kreditë e këqija janë rritur këtë vit. Vetëm në muajin shkurt ato kapën vlerën e 62 miliard lekëve. Më shumë hua të pashlyera kanë bizneset dhe kryesisht ato janë kredi në valutë. Kreditë që nuk kthehen brenda afateve nëpër banka kanë shënuar rritje në 2 muajt e parë të vitit. Sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë, treguesi huave me probleme u rrit me 11.41% në shkurt nga 11.34% që ishte në janar. Në vlerë absolute, në shkurt huat e pakthyera në afat ishin gati 62 miliard lek nga 59 miliard lek në dhjetor 2018, duke u rritur me 2.7 miliard lek. Në fund të vitit, niveli kredive me probleme ulet për shkak se bankat fshin nga bilancet huat që kanë më shumë se 3 vjet që nuk kthehen, por kjo nuk u ruajt dot në fillimin e 2019-s. Banka e Shqipërisë ka pohuar në raportin vjetor 2018 se kredit me probleme janë rreziku kryesor i aktivitetit të sektorit bankar dhe financiar në tërësi, por ky rrezik ka ardhur duke u zbutur gjatë 2018-s si pasojë e masave të marra nga bankat për të fshirë dhe ristrukturuar kredit me probleme dhe si rezultat i forcimit të monitorimit të riskut për kreditimin e bizneseve gjatë viteve të fundit. Në fund të 2018-s, raporti kredive me probleme shënonte 11.1% nga 13.2% që ishte në 2017, ndërkohë që teprica e kredive me probleme u zvogëlua me 20%. Përmirësimi i madh në cilësinë e kredisë është regjistruar në atë në lek. Më pas vjen kredia për bizneset, kredia afatgjatë dhe kredia për sektorin e tregtisë. Kredia për bizneset dhe ajo në valutë vijojnë të kenë cilësinë më të dobët në krahasim me kredit për individët dhe ato në monedhën vendase. Edi Rama mendon se Shqipëria është gati për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian. Po a do të jetë e mundshme kjo në qershor? Në fakt Rama tregoi pasiguri dhe lidhi me vendet skeptike apo dhe imazhin që po i sjell vendi cjellja e opozitës, ndërsa jashtë parlamentit të rinjtë e opozitës mbajtën një protestë me shumë simbolika. Me detajet ju njeh kronika në vijim. Kryeministri Edi Rama është i bindur se Shqipëria i ka plotësuar të gjitha kushtet për t'u antarësuar, por duket i pasigurt nëse do të hapen apo jo negociatët këtë qershor. Unë besoj, siç kam besuar dhe vjetë, Shqipëria e meriton plotësisht hapjen e negociatave. Nuk e di unë kur do futet Shqipëria në Bashkimin Evropian, se kjo nuk varet vetëm nga ne, dhe ju e shikoni vetë çfarë debatesh bëhen, mblidhen ca kandidat nëpër televizione tani për fushatën europiane dhe bëjnë debat a futet njëri apo tjetri në vitin 2025 në euro. Unë nuk e di kur do ndodhi. Jemi në kushtet kur nga brenda vendit u jepet forcave që janë kundër zgjerimit dhe që detyrimisht nuk e mirëpresin çeljen e negociatave, një ushqim kundër interesave të këtij vendi. Pas këtij fjalimi, Rama la sallën e parlamentit e mëtej po mbi këtë çështje pati një përballje mes Rudina Hajdarit dhe Tauland Ballës. Sot Serbisë, Malit Zi, Maqedonisë, Bosnjë Hercegovinës i thuhet: merrni shembull, merrni model reformën drejtësi të bërë në Shqipëri dhe ta implementoni. Por do këllqe dhe do vullnet politik. Vullnetin politik që treguam ne në vitin 2016, ku ishim të gatshëm të sakrifikonim edhe pushtetin. Në rekomandimet e tyre të fundit, ka një dallim të qartë midis Shqipërisë dhe Maqedonisë. Maqedonia ka bërë hapa konkrete, Shqipëria jo. Mos më përmendin Serbinë dhe Malizi, sepse Serbia ka hapur 16 kapituj dhe Malizi ka hapur 32 kapituj.
Në këtë seancë u betuan dhe 3 deputet të tjerë të opozitës. Por jashtë ambienteve të parlamentit, të rinjtë të forumeve të opozitës mbajtën një protestë me simbolika të veçanta. Ata aktruan sikur po shisnin mandate. Hajde mandate së mush parlamenti, hajde mandate! Opozitarët e rinj në parlament duke marrë shkas nga ngjarja e rëndë në Rinas kanë kërkuar dorëheqjen e ministrit Leshaj, por ky i fundit nuk i përgjigj kësaj kërkese, por e komentoi si reagim emocional. Ndjekim përballjen e Ralph Gjonit dhe Sandër Leshajt. Grabitja 10 milion eurove në aeroportin e Rinasit 2 ditë më parë, shihen nga deputetët e opozitës si skandal, e për këtë Ralph Gjoni kërkoi dorëheqjen e ministrit të brendshëm Sandër Leshaj. Fajtorët e këtij krimi, e këtij skandali, e kësaj grabitje të tmerrshme në aeroportin ndërkombëtar të Shqipërisë, nëse ata nuk identifikohen, nëse nuk konfiskohen paratë e vjedhura në atë aeroport, unë në vendin tuaj, zoti ministër, në dinjitetin tuaj, unë do të kisha dhënë dorëheqjen. Ministri Leshaj kërkesën e Gjonit e komentoi reagim emocional, e sipas tij, ajo që ka ndodhur në Rinas është thjesht një incident. Përpiqem të mirë kuptoj alertin tuaj, të cilin megjithatë konsideroj se keni pak të tepruar dhe më duk pak emocional, edhe mund ta pranojmë këtë që është një cenim i sigurisë kombëtare, jo rrëzim i sigurisë kombëtare. Këtë nuk e pranoj kurrë si, sepse është absurde të pranojmë që ka rënë siguria kombëtare e vendit, sepse ka ndodhur një incident në aeroport. Ju them miqësisht, nuk ka asnjë gjë për të alarmuar. Policia e shtetit ka reaguar në kohë rekord dhe në mënyrë të paparë ndonjëherë. Ka arritur që të siguroj prova të rëndësishme, të cilat do t'i shërbejnë procesit e timit. Ka qenë shumë e ashpër sot me deklaratat e saj Ministrja e Infrastrukturës Balluku në lidhje me sigurinë e aeroportin e Rinasit. Ajo fajsoi koncesionarin duke thënë se është cënuar jo vetëm siguria kombëtare, por edhe ajo ndërkombëtare. Balluku la të kuptohet se kompanisë kineze mund t'i ndërpritet kontrata, por kreu i demokratëve Basha mendon të kundërtën. Ministria për infrastrukturën Belinda Balluku pas grabitjes spektakolare në Rinas ka dalë në një konferencë për të sqaruar qëndrimin që do të kenë autoritetet shtetërore përballë koncesionarit që ka një kontratë për aeroportin. Sipas saj, koncesionari është shkaktari i cënimit të sigurisë kombëtare, pasi nuk ka kryer investime, ndaj dhe grabitjet janë përsëritur kaq shpesh. Masat e marra kanë qenë gjithmonë sipërfaqësore dhe të pamjaftueshme. Masat e marra nga koncesionari i TIA kanë qenë për të kaluar radhën e për të vazhduar qetësisht vjeljen e kësaj kontrate të gabuar që në gjenezën e saj. Tani limitet janë kapërcyer. Ju keni shpërdoruar këtë koncesion në mënyrën më brutale, duke cënuar sigurinë tonë kombëtare. Po nga ana tjetër ajo shtoi se autoriteti i aviacionit civil ka konstatuar her pas here mos përmbushje të kushteve dhe kjo i është transmetuar koncesionarit duke lënë afat për ndërhyrje. Balluku la të kuptohet se mund të ketë dhe një ndërprerje të kontratës. Reagimi i djeshëm i koncesionarit që i tregon shtetit se cilat kushte ka përmbushur dhe sa mirë i ka përmbushur është fyes për ne. Ktu ku ndodhemi, fatkeqësisht do na duhet të ndërhyjmë edhe jashtë këtyre rregullave, sepse besoj që një precedent i tillë nuk ekziston në shumë vende ku këto rregulla aplikohen. Logoreja e Ramës dhe vargësve të tij rreket ta mbulojë të vërtetën me propagandë, me mashtrime. Çfarë përgjegjësie ka kompania e sigurisë e aeroportit të Rinasit, aksionerët të së cilës janë të lidhur ngushtë me Edi Ramën, Belinda Ballukun dhe pilotin e drogës Giorgio Riformato. Por aq kohë sa këto pyetje dhe shumë tjera do të mbeten pa përgjigje, nuk ka shqiptar të djathtë atë majt ta besoj se shteti i inkriminuar i Edi Ramës nuk është jo vetëm përgjegjës, por dhe i përfshirë në këtë vjedhje. Protesta e studentëve vuri në lëvizje qeverinë. Masat e para që janë marrë janë kushtet në konvikte. Deri më tani janë rikonstruktuar 3 godina në qytetin studenti. Kryeministri Rama, gjatë një takimi me studentët, ju garantoi se deri në fund të mandatit do të rindërtohen të gjitha konviktet. Mes kreut të qeverisë dhe studentëve u shkëmbyen dhe batuta. Kryeministri Edi Rama e nisi ditën me një takim me të rinj në qytet studenti. Ai bëri të ditur se të gjitha konviktet në Shqipëri do të rindërtohen dhe kjo do të ndodhë brenda këtij mandati. Besoj që deri në fund të këtij mandati të gjithë konviktet e Shqipërisë do të jenë të rindërtuar
me këto standarde, ndërkohë më thanë që për pjesën e brendshme për dhomat ndërhyrja do bëhet gjatë verës, sepse normal nuk mund të ndërhyjet ndërkohë që vjeni aty. Dhe kur të ktheheni për sezonin tjetër, do të keni edhe dhomat në të njëjtin standard siç janë mjediset e përbashkëta. Ndërsa kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, dha këtë afat për përfundimin e punimeve të gjitha konvikteve në qytet studenti. Kam përfunduar 3 deri tani, ndërkohë kemi proces 11 dhe pritet të fillojmë punën dhe në 5. Kështu që për qytetin studenti, para verës do kemi filluar të 5-ta dhe në fund verës do kemi mbaruar të gjitha. Rama shkëmbeu dhe batuta me studentët që këtë vit për shkak të protestës do të kenë një vit më të gjatë akademik. Do vazhdojmë punën me dhomat, kur ju vetë na jepni mundësi, sezonin e zgjatët vetë, bravo i qoftë. Kur mbaron tamam mes korrik? 21 korrik. 21 korrik. Si dihet mund bëjmë një bllokim tjetër rrugës edhe mund ta shtyjmë në ngushtë, s'ka problem. Aty e keni. E zgjatët vetë, në vend të shkojnë në korrik me pushime, bënin dhe në i punë, blidin dhe në i lekë që të vini do rini këtu, në mes të vapës. E që vape do jetë të korrik, se keni den. Gazetarët e Il Sole 24 ore kanë udhëtuar në Shqipëri. Përmes një reportazhi kanë treguar panoramën e disa prej qyteteve të vendit tonë. Ata kanë folur për disa nga zonat më të bukura të Tiranës, Apollonisë, Beratit dhe Vlorës. Udhëtoni në Shqipëri nga Tirana në Apolloni duke kaluar në për Berat dhe Vlorë. Është ky titulli i shkrimit që gazeta prestigjioze italiane Il Sole 24 ore i ka kushtuar Shqipërisë. I përshkruar si një vend me 300 ditë me diell, Shqipëria konsiderohet një destinacion tërheqës në të gjitha stinat. Në artikull përshkruan disa nga qytetet më të rëndësishme të vendit, duke nisur nga kryeqyteti për të vijuar me Beratin, Vlorën, Apollonin. Ajo që perceptohet sot është një dëshirë e madhe për të promovuar bukuritë dhe vlerat kombëtare përmes turizmit, para së gjithash mikpritjen dhe bujarinë, citohet në shkrim. Duke nisur nga Tirana, kryeqyteti përshkruhet si një vend që të ofron zona të gjelbra, pastërti, pa harruar dhe gjallërinë e banorëve të ulur në përbare. Bunkar 2, Pallati i Mbretit, cilësohen si 2 destinacione që duhen vizituar patjetër në kryeqytet, destinacione që ruajnë të gjallë historinë. Pas Tiranës, Il Sole 24 ore ndalet në Berat, në të djathtë dhe të majtë të lumit Osum, që e kalon ato pingull, shikimi humbet në 1000 dritaret, që pasqyrojnë 2 rrethet e Goricës dhe Mangalemit, të lidhur me një ujë që mund të kalojë në këmbë. Për timurave të Kalas, qëndrojnë malet shqiptare që ende kanë majat e mbuluara me borë në fund të marsit. Destinacioni i fundit i reportazhit është Vlora dhe Apollonia, ku nuk mungojnë përshkrimet origjinale të natyrës dhe të banorëve. Rrugët nuk janë ende krenaria e Shqipërisë, por kjo lejon nëse nuk nxitoni të vëzhgoni dhe të kapni shumë detaje. Shumë njerëz në anën e rrugës, ndoshta duke pritur për një autobus ose një udhëtim, çifte të moshuar, të veshur me rroba festive ose familje të vogla që përshëndesin një antar duke u larguar me një valixhe. Nuk është e pazakonë që të vinë karrocat e tërhequr nga gomerët dhe barint, me kopinë e tyre të vogël të deleve dhe dhive. Valona ose Vlora, porti i Shqipërisë, është absolutisht kryeqyteti i Bregdetit shqiptar të jugut. Ne nisim të bëhemi dembelqe në moshën 7 vjeçare. Në këtë përfundim ka arritur një studim i realizuar nga ekspertët finlandez. Sipas tyre, fëmijët fillojnë të lënë pasdore aktivitetet sportive kur nisin shkollën. Ekspertët këshillojnë prindrit që të mësojnë një tjetër stil jetese. Shumë prej nesh i kthehen fëmijërisë me kujtime kur vraponin në park, kur luanin, por një studim i fundit ka konstatuar si nivelet e aktivitetit nisin të reduktohen që në moshën 7 vjeçare, moshë ku njeriu sipas shkencëtarëve nis të bëhet dembel. Fëmijët nisin të bëhen dembel kur fillojnë shkollën dhe në vitet e adoleshencës ne ishim dur nga një sport i cili më parë na pëlqente. Për këtë arsye, specialistët në Finland po kërkojnë që të ketë më shumë aktivitete sportive në mënyrë që në fëmijëri të mësohet një mënyrë jetese e mbushur me lëvizshmëri. Kërkimi realizuar në Finland sugjeron se edhe prindrit duhet i mësojnë fëmijët që të merren me më shumë sport. Duke analizuar studimet e viteve 2004-2018, specialistët vunë re se nivelet e aktiviteteve ulen teksa rritemi dhe për më tepër dembelizmi nis kur nis shkolla. Specialistët nënvizojnë se pavarësisht tendencës së zakonshme në rënje të aktivitetit fizik gjatë të gjithë jetës, sporti në fëmijëri dhe adoleshencë mund të jetë me rëndësi të madhe. Ekspertët zbuluan gjithashtu se fëmijët që mbështeteshin nga prindrit në sporte të ndryshme apo aktivitete kishin më pak gjasa të ishin jo aktiv. Me siguri keni menduar se si disa njerëz kanë arritur të bëhen miliarder. Dhe ndoshta keni kërkuar edhe ju një recetë. Një nga njerëzit më të pasur, Bill Gates, kanë ndjekur në fakt disa rregulla të cilat ua këshillon atyre që janë të etur pas parave. Metoi një in topic, por mos harroni se ndonjëherë është edhe çështje fati.
Ndër të tjera në këtë edicion kryesor informativ ndoqët. Kredit me probleme janë rritur ndjeshëm në 2 muajt e parë të vitit. Nga të dhënat bie në sy se bizneset janë më problematikët, ndërsa individët më korrekt në respektimin e afateve që kanë vënë bankat. Më me vonesë flyhet huaja e marrë në monedhat e huaja. Kryeministri Rama është i bindur që vendi ynë është gati për t'ju bashkuar familjes së madhe europiane, por nuk ka mundur të jap një afat kohor. Shkak sipas tij janë eurodeputetët e disa shteteve skeptike dhe imazhi që po përcjell opozita në përbot. Grabitja në Rinas ka përplasur qeverinë me opozitën. Deputetët e rinj kanë kërkuar dorëheqjen e ministrit Leshaj, por ky i fundit mendon se ishte kërkesë emocionale, ndërsa ministri Aballuku ka folur rashpër për koncesionarin. Pas deklaratës së saj, kryedemokrati Basha tha se përsa kohë ka shumë paqartësi, fajin e ka shteti. Ky ishte edicioni kryesor informativ këtu në InTV. Për më shumë na vizitoni gjithashtu edhe në intv.al. Ne së bashku sigurisht do të rishihemi.